Se keni u hodin e kryeministri kandës Paci, se kemi qenë në opozitë top, po jam i sigur që brenda 6 muaj do tjetë kryeministri, jo vëdhëm i kandës, po i gjithë Shqipërisë. Besoj që problemet tona janë shumë rëndësishme, kemi arru një vend i cili është këthyrë vërtet mjaftë qetësuese, jo vëdhëm për kandësën, po për shkak të keqë qeverisjes, jemi në një vend ku kryeministri, fantazm, një vit e gjysmë më parë erdhi këtu dhe për shkak të mos financimit të qeverisë apo mos dhënjes mjeteve për pastrim si gjithë qytetet e tjera, bëhet mundur që të përmbytëshin 700 familje, të dilin jashtë përdorimi gjitha orenditë e tyre dhe erdhi kryeministri me paturpsinë e tij dhe premtoi që do të ndërtoheshin dhe do të financoheshin nga buxheti i shtetit të dy këto kolektor, edhe në Valias, por edhe në Frutikulturë dhe në Bathore. Ma dje do të bënd edhe shpërnësimin e tyre në një kohë rekord, por sot e 2 vite, astin nga ato 700 familje nuk ka morë qoftë edhe 100 dak vetme, por jetëm që s'kanë morë, por përkunda zi, u hoqa dhe nga skema ndimës ekonomike. Dhe jo dini shumë mirë, ishin 7.000 familje që trajtuashin me ndimë ekonomike, sot Kamz dhe Paskuqan kanë 600 familje. Pa një përsekutim total për Valiasin, për Kamzën, për Paskuqanin dhe për Bathorën. Dhe unë falenderoj edhe njëherë zotin Basha për ardhjen, sepse këto janë shqetësime të cilët janë jo vetëm për Valiasin, por për çdo qytetar bashkisë Kamz, por edhe Bexhor. Kështu që më lejoni që t'i jap fjalën kryeministrit, sepse unë jam i sigurt që ne do shkojmë në zgjedhje të parakoshme, nëse jo në qershor, në vjeshtë është e sigurt që ne do shkojmë në zgjedhje për pushtetin qendror dhe për pushtetin vendor. Faleminderit. Faleminderit zoti kryetar, mirë se u gjetë. Nderuar zonja zotëri të linje 3-a. E mbaj mend shumë mirë atë ditë kur rreshjet arritën kulmin dhe kjo zonë u përmbyt e gjitha. Kam qenë në shtëpi të shumë prej jush dhe kam parë te zotnia këtu i parë, kam parë me sytë e mi se si banesat kishin dalë tërësisht jashtë funksionit. Kam parë me dhimbje të madhe, më zhdash ta përmbaj veten kur shikoja lot prindrish, sepse gjithë mundi jetës tyre dhe kursimet e fëmijëve nga emigracioni kishin shkuar, i kishte marrë lumi. Jo vetëm kuptimin figurativ, po kuptimin e vërtet fjalës, i kishte marrë lumi. Në krye të detyrës ishin vetëm punonjësit e bashkisë dhe kryetari i bashkisë. Asnjë zyrtar i shtetit i qeverisë qendrore nuk shihej për be. Edhe kur i kërkonim telefon për rast të emergjence me nxjerr disa banorë që ishin të rrethuar nga uji, nuk dukeshin. Vetëm pas 3-4 ditësh, kur situata u qetësua pak, por gjendja vazhdonte të mbetesh e mirë, erdhi fantazma. Erdhi, lëshoi 2-3 batuta, 2-3 barsaleta, i rrau krahët 2-3 punëtorëve të bashkisë që po punonin për të pastruar shtratin dhe tha, "Do të kesh nesër," i tha kryetarit, "do të kesh fondin 700.000 euro që të përballosh emergjencën." Natyrisht, ishte një tjetër mashtrim. Një tjetër mashtrim, asnjë kokrë leku nuk ju dha bashkisë Kamzës. Asnjë cent dëm shpërblim 700 familjeve të cilët u përmbytën për shkak jo thjesht dhe vetëm të motit, po të pakujdesisë dhe neglizhencës Edi Ramës dhe qeverisë së tij. E mbaj mend shumë mirë dhe ju e mbani mend edhe më mirë. Po të shkojmë sot në shumicën e këtyre shtëpive do të shikojmë se me përjashtim të ujit që është larguar normal një vit përpara, gjendja e tyre materiale është e mjeruar. Sa është fatura totale e dëmit? Fatura totale e dëmit është afro 4 milion euro. Pse është e rëndësishme kjo? Sepse dje, media shqiptare dhe media ndërkombëtare kanë zbulu një tjetër aferë të Edi Ramës dhe si që thuhet familjarëve dhe të afërmëve të tij. Brenda një dite, kanë shit energjinë e keshit dhe kanë shit prapë dhe brenda një dite kanë fituar mbi 4 milion euro. Një ditë, 4 milion euro.
E kuptoni pse duhet Abi Banka apo jo? Se 4 milion euro nuk lëvizën dot me strajca. Duhet bank për këto. E ka zbuluar një ekspert investigimi sloven dhe ka nisur një hetim ndërkombëtar për këtë çështje. Ky është Edi Rama. 700 familje i braktisi në ditën më të vështirë tyre, në përmbytje, në ujë, me gënjeshtra, me përbuzje, me talljen që ka tipike për gjithë qytetarët e në veçanti për qytetarët e kësaj zone. E dini mirë se për çfarë kam fjalën. Ndërsa vetë, si pas investigimeve të medias, me njështë të ti dhe familjarët të ti, 4 milion euro ka fitu për një ditë, vetëm për një ditë, prapë me ujë, në? Me ujë në keshit. Pra ujë, kthehet në mallkim për njerëzit e thjeshtë dhe kthehet në pasurim për Edi Ramën. Kjo është Shqipëria që ka ndërtuar Edi Ramën. Kur vjen fjala tek ekonomia, kur vjen fjala tek bujqësia, kur vjen fjala tek dhima sociale, apo tek studentët, apo tek shëndetësia, qeverisja Edi Ramës përcaktohet me një fjali. Merri shumicës, jepi pakicës. Merri shumicës dhe jepi vetes tënde. Kjo nuk është qeverisje. Kjo është hajdutri me liq. Vlezë dhe motra, gjatë këtyre kove, ne kemi bërë betejat ndryshme politike. Opozita, Partia Demokratike dhe unë kemi qenë balë këtyre betejave. Kemi pas mbështetjen e gjithë qytetarve. Mbështetjen e atyre që na kanë mbështetur në çdo betejë, po dhe mbështetjen e tjerëve, edhe të të majtëve. Për dekriminalizimin, për ndarjen e politikës nga krimi, për platformën tonë anti-mafia, për oligarkin, që t'ju amarim lekët, kudo që t'i kenë, t'i shpronsojmë, t'ju amarim paratë që i kanë marrë shqiptarve dhe t'ju akthejmë shqiptarve. Por ju keni parë që gjitha këto betejë politike kanë ndesh në murin e mohimit nga Edi Rama dhe nga banda me cilën sundon shqiptarët. Sot, nuk kam marrë thjesht dhe vetëm t'ju kujtoj për problemet tuaja, se ju i dini fare mirë problemet. Kam marrë t'ju them se ne i kuptojmë shumë mirë prioritetet e vendit dhe ne kemi zgjidhje konkrete për këto probleme. Kemi zgjidhje për ekonominë, që sot është në kolaps për shkak të një njeriu që vjedh brenda një dite 4 milion euro nga pasuria publike. Kemi zgjidhje për papunësinë që është plaga më e madhe e këtyre familjeve këtu. Nuk kërkojnë mëshirë, nuk kërkojnë lëmosh. Janë katandisur në këtë ditë shumë për këtyre familjeve që nuk marrin ndihmë sociale sepse nuk ka punë, jo se nuk duan punojnë. Ne kemi zgjidhje për të dhënë fund papunësisë, për të hapë vende pune dhe vende pune me paga dinjitoze. Ne kemi zgjidhje për shëndetësinë, që është në kolapsin e vetë më të keq. Nga njëra anë, sepse lekët e shëndetësisë i marrin 3-4 oligark dhe nga ana tjetër sepse infermierët dhe mjekët po largohen nga Shqipëria. Por këto zgjidhje nuk mund zbatohen pa marrë një zgjidhje të madhe problemi që ka Shqipëria. Shqipëria sot nuk qeveriset, po sundohet nga një bandë. Ne politikisht kemi shtëruar çdo mjet për ta zgjidhur këtë. Prandaj sot kemi ardhur ju kërkojmë ndihmë. Ta zgjidhim siç e zgjidh çdo popull evropian. Kemi ardhur ju kërkojmë ndihmë sepse zgjidhja tani nuk është më në duart e një partie politike apo të një aleancë opozitare. Zgjidhja është në duart e qytetarëve shqiptarë. Dhe unë juftoj që me zgjidhjen në duar tuaja, me zgjidhjen mendjet tuaja, me zgjidhjen shpirtin tuaj, vini dhe të marshoni me 16 shkurt në Tiranë e t'japim zgjidhje një herë e përgjithmonë kësaj krize. Ta largojmë këtë band që vetëm qeveri nuk është, t'japim rrugë demokracisë vërtet, ku qytetarët zgjedhin me votë lirë të ndeshme parlamentin e ri shqiptar, deputet që i shërbejnë interesave të publikut, deputetët që përballen me publikun, me premtimet e tyre dhe që votohen ose ndëshkohen drejt për drejt me votë nga njerëzit. Kjo është kërkesa për ndihmë dhe ftesa që u bëj sot në emër të Partisë Demokratike dhe në emër të opozitës. Mjetet e tjera janë shtëruar. Le të jetë 16 shkurti, dita kur vullneti popullor merr formë para kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Dhe ftoni këto që të vi bashkë me ju, të kemi bashkimin më të madh popullor, sa më i madh jetë bashkimi, aq më i drejtë për drejtë do të jetë shprehja e vullnetit popullor me 16 shkurt, aq më legjitime do të jetë çdo vendim
që ju do të merrni me 16 shkurt para kryeministris. Prandaj duhet ju them se nuk ka gjë më të rëndësishme se sa ta vlerësoni këtë moment. Qeverisja është një kontratë mes njerëzve. Këtë kontratë e Tirana prekohsh e ka hedhë në lumë. Njësoj si pasurit dhe shtëpit atyre 700 familjeve një vit më parë, njësoj si fatin e banorve të Astirit, njësoj si fatin e banorve të Shkozës, Bulevardit të Ri, apo të Himarës, njësoj si fatin e qindra mira fermerve, cilët pasi rropaten për muaj tërë detyrojnë të hedhin lumë prodhimet e tyre, njësoj si fatin e studentve që i ka torturuar për më shumë se 2 muaj sepse kërkojnë drejtat e tyre elementare dhe tallet me ta. Nuk kemi pse ta kërkojmë më të drejtën ton dhe fatin ton te një njeri i cili me këtë popull, me ju, ka një dhe vetëm një sjellje: grabitjen, vjedhjen, mashtrimin, përbuzjen, gënjeshtrin. Tani është koha të merrni në dorë fatin tuaj. Me 16 shkurt, unë do të jem krahun tuaj dhe mballë protestës. Por fjalën nuk do ta kem unë. Fjalën do ta keni ju, fjalën do ta ketë populli, fjalën do ta kenë njerëzit e thjeshtë. Fjalën do ta kenë praktikuarit, të mashtruarit, të vjedhurit. Ju do ta keni fjalën me 16 shkurt dhe kam besim se do dini ta thoni me zot lart fjalën tuaj, fjalën e popullit me 16 shkurt. Kaq kisha, faleminderit për vëmendjen. Edhe shumë një dhe dhe shumë të shumë të kanë një murë të bashkishtë, kanë një zërë me ratë, me shrimin e legve, edhe tashti u dava të shmire të dhjeve muaj, i dava. Kurse me latër bapë e kërë e djalin edhe mund, se e Nikolishtë, me dha zhjira punë për të shkue në të Coca-Cola. Shkova të Coca-Cola, edhe dhe të reqa, unë nuk e marrë djalin në punë, se ome shtë në varijas, privarijas, dhe në komës 500, 400, dhe në komës, të thjesa komës, të Coca-Cola. Edhe, ta shumë morim se la japim 180.000 lek, nuk japim morë, nuk pa gjurë, thot, rrugën. Unë e shëtë se 13 mu jemi pa dim ekonomike prej 16 vetëve. E kam dhe djalin, të vinë gjithë njëzimi, si e apurën te, ose krejtari, për të arë, me po gjintën e shpisht e me, i vendi duhet kresa që o shpia të arëm lumë me 20 metër latësia. E kam morë këtë letën, edhe se dhe mora prapë, kam edhe qëtët me atë, ma zi kam asytë, e kam shku të prefektura ka thonë, shko thotë që ka bashkia i ka nëzirë, komplet, me shpim lekësh, me këtë të talë, i ka nëzirë. Nuk ka di mu a i shtetë, a i gjati la. Unë kam një shprejë, thëmë a i gjati, se në ka knojës a i gjati. Në ka vu di, do të gjë. Gjatë të këshirë. Po ja, falë. A i gjatë, a ma i gjatë se nëjë. Edhe u jetoj njeri, mos kesh një shokë, se u thëmë e përvof shki vetë, su kërëroj unë ati me zemë, i smute, me 5 dhe smuje jam të tëmë, sëjtë ha buk e lakna, e speca, kurse shpia im e të më rallu. Ju lutim, sekretarë që vinje, si dini, edhe të të bëni pa tjetër, me këtë popëll, si janë shumë dvujtër, unë ju thëmë, shëmë i një njërë për e shpesë, në ashtë a mund të gjeni unë, këjtoj e dinë shumë, edhe këto djesë e di shumë mirë, po aj nuk dhe me në dhonë një, hishë me dhonë një mujtë mërës, më smera shpia, a që a shpia, ku bane me 16 vetë unë atë? 16 vetë, që këjtoj, që? 16. Edhe shpia është gati morë nuk? Po po, edhe 3 metë, edhe 20 metë, dhe poshtë. Edhe ku ven puna, unë nuk di se ka të shkoj. Më ratis, më smerë ku se më gjatë dhe gjashdhesh, më ratis për ishim mirë me i, me gjatë më dhe. Pa e gjo. Ja thash edhe në Shkodër, edhe në Kavaj, po jo them dhe ju. Kur vjen puna këtu,
Nuk arratiset populli, duhet arratiset qeveria. Po qeveria, po se ata ndër drejt. Po po, ne gjithashtu. Ku të shkoj? Bashkia më ka ndihmuar. Ja zotni. Mirë se erdhe zoti kryeministër, zoti kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Shumë faleminderit për të që erdhe me çajt hallet me popullin e Kamzës, frutikulturës, Paskoçanit, edhe të gjithë bashkëvojësit që jemi. Faleminderit shumë për të. Unë e kisha vetëm një gjanë që jemi plagosur si gjithë shok tjerë në përmytjen e frutikulturës. Si është përmytë frutikultura, valija si Paskoçani, Babroja, Bathoria. Një nga përmytësit kryesor jam unë, si gjithë shok tjerë. 4 herë jam përmytur, 4 herë ka ardhë me gjenca civile për t'je logrit. 4 herë me në 4 herë për 4 vjetë. Edhe këtër ka ardhë emergjenca civile e shtetit, i ka fotografue, i ka marrë domethën të gjitha llogaritë, dëmet, të gjonat që ishim dëmtuar absolutisht deri tash. Edhe kur u përmytëm, edhe mas përmytjes, nuk e erdhi një drejtor, një deputet, një me çajt hallet nga Partia Socialiste. Shumë faleminderit për të që erdhët paktën se me bëmi çajt hallet dhe ora 5 e mazditës edhe prap nuk mbarojn hallet me të çajt. Se kemi hallë shumë. E di. Tashi, ne dom shpërblimet që na dha shteti i Edi Rams, absolutisht emergjenca civile shkruajt emrat i kemi, na i ka çu bashkia Kamës me kryeqjel Almziun. Faleminderit për çdo gjë, domethënë se janë interesuar me komisione me çdo gjë, edhe kanë shkruajt emergjenca civile shtetit. Ne as kemi pa gjë. As lek, as deputet, as gjë. Bile kur jemi përmytur, se është edhe qesharake, edhe damdumat e rritën pazarin për të marrë mallin që ishte prish edhe me ta hedhën lum. Kështu që inshallah nesër flasim ndryshe me ty sepse je kryeministër, inshallah na qan hallet ashtu siç je me ne sot. Nuk u kam braktis asnjë ditë e nuk do të braktis as nesër. Faleminderit shumë. Kryesori është ta kuptojmë të gjithë se tash ti punën e keni dorë ju. E keni dorë ju. Ju e merrni dhe e çoni drejt zgjidhjes. Prandaj kryesori është bashkohemi të gjithë, jemi të gjithë me 16 shkurt atje për të shpreh vullnetin popullor. Shumë vullneti popullor është mbi çdo tjetër. Është mbi interesat e çdo partie, është edhe mbi interesat e kësaj bande që i thot vetes qeveri. T'jeni atje, t'jeni të bashkuar, të flisni me njëzë dhe ajo e hap derën pastaj për një ndryshim të madh politik, që të keni një qeveri, kryeministër, ministra dhe njerëz që t'ju përgjigjen. Jo t'ju harrojnë, e t'ju tallin, e t'ju përbuzin. Dhe lekët që u takojnë ju për dëmshpërblim, ti marrin e ti fusin kontat e tyre bankare, si që ndodhë me këte kryeministë. Shumë faleminderit. Zotë kryetar, të urojë mirë se ardhin në Kalias. Në ratë parë, unë kam qenë biznesmen, po falë pushtetit shqiptar, më kthejnë në një sistem shumë të varfër. Në ratë parë, u përmytëm. Në ratë dytë, qeveria që është sot Edi Rama, më përmyti gjithë biznesin, edhe vetëm më i burë ka bo, me 150 punëtor, me sigurime shoqërore duke ja siguru dhe më pyll. 150 punëtor. 150 punëtor. Më kërkuan doktor, shkencëtar, më kërkuan të gjitha zyra punë, të gjitha ishin kompletuar. Në shtat krafin në kaskadën e Devollit. Kur u bë puna? Në Shqipëri nuk ka një prokuror me mëtu çështjen. Një prokuror ja shoh prokurorit tjetër. Absolutisht. Gjyqtari thotë, "A zgjidhi prokurori, prokurori ta zgjidhi ky." Në fund fare mund bëjmë me dam 300 milion lek dam. Paguaj dhe shtetit shqiptar 300 milion lek taksa dhe hajde në fund fare, shofim fekalet që janë derë shtëpis, s'kam ku me hymë rena, fëmija më doli me smunje të keqe, smunje kanceroze që vuj një vit në spitale, dhe përfundimisht marr 50.000 lek vjetra asistentë sociale. Nga biznesmen, edhe këtë punë se ka bo tjetër kushtio, vetëm Edi Rama ka bo. Unë vetë jam mirë ditorë, hajtë marri kretë mirë ditë në punë, me di bojnë dash kryeministë dhe dash president. A e robë është i copë flishësirë, edhe me pafsha mua mund të një, mund të t'ja fyturit. Është të sopë zagarë, ka që kishë për njerë. Falemderit për mirë se ardhen tonë në bashkinë e Kamzës. Falemderojmë shumë. Mirë se gjeta. Kjo qeveri është një qeveri gjakpirse për gjithë poplin shqiptar. Është një oligarki shumë e fuqishme që shtresën e varfme e ka shtyp dhe s'mund të shona mon kom ne. Unë kam 5 fëmijë, kam dvegje, 2 dhoma, një ndim ekonomike,
maganec, nuk kam lek të marr ilaçet. Ilaçet, nuk jam me pulmon e mushkëri, jam monoz në zemër, nuk kam lek të marr ilaçet unë. Kjo qeveri, qeveri me e poshtër nuk ka mosja e ban i madhi zot. I madhi zot. Shish me zogin e sët, nuk e ma kush men që së lejt qeverije, shish me kojnë e zogin e sët. Nuk e ma men kush që të lejt qeverije si e ban. U përmbitëm, i dha erdhen atini, i muen letrat, i muen zinit, ketë i shutën, ka kërlekis muen ne, për përmbitjet. Për ku shkojnë të lek, më shok i dash? Unë jam një njëri, unë, përvashisht se nuk kam shkollë shumë, por logika më punon. Logika më punon. Një njëri me shkollë du të vlerësu e si përshemë o lorti shikja është tre se vartme, do t'ja apim dojnë, bëhet një lejma të qirtë, mërë. Edhe në verhojshja si akon diktatar, si akon diktatar, ip ke fondin nims për familjet në nevojë që ishin pa buk, ja u shikë i thesin në melli të shpaja dhe nuk i like pa buk. Kjo është një qeveri flisirë që nuk, a ishala, sekondi nuk e zemo. Qeveri kriminele. Me 16 shkurt ju presë gjithve Tiranë, ju sa e një këtu, edhe mos haroni me marrë me vete, edhe zonjat, edhe të rinë, gjithë me vete, me datë 16 ju presë Tiranë. Njëse të vite. Tell me how.